kundërshtoj që të kemi diçka të tillë pa u faktuar mirë. Nuk është një fotografi që bën lindën tjetër përzier në këto çështje, por një gjë jam i sigurt. Po. Mund them, po të më kishte thënë kush do tjetër prej ministrave të Partisë Socialiste që ka qenë dhe ka bërë një gjë të tillë, kisha hesht. Kur nuk besoj dhe jam i bindur që Linda Rama mund ta bëj këtë. Kamerat e dyjave të fundit të sofrit. Jo, ku ka problem të vendosi kamerat, unë nuk bëj jetë publike, nuk bëj jetë publike nëse Linda Rama i ka ofruar këto gjëra. Nuk bëj më jetë publike, thëm, atëherë nuk pas na kuptuan asgjë nga personalitetet. Nëse ka drekuar. Po, po, jo, jo nëse ka drekuar. Se drekimin nuk e di, por nëse ka deponuar diçka tillë, mos vendos bast për njëri. Jo, jo, po, jo, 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 vendosi bast. Nuk vendos për bas asnjë për Partinë Socialiste dhe qeverisë. Asnjë. Me ti këntu jam dakord. Se ne nuk ne intereson se kush ja dorëzoi kuptimin. Ose mund t'ja ke dorëzu edhe dikush tjetër. Është e qartë që këtu kemi të bëjmë me avazin e prejshëm Tedi Ramës, që i përdor shokët, njëherë për të shkelu ligjin për interesin e ti, edhe pastaj i zhyt edhe më thellë në balt, që a i vetë të zhytët sa më nga dalë edhe sa më vonë. A i veti i përdorë për pyetje shumë e thjeshtë, Demeta, sepse nuk është më sekret. Është publike që Zoti Rama dyshon që dosjet e inceratorëve tek ju që i keni dorëzuar në SPAK i ka sjellë Arben Ahmetaj. Dhe në të një